Mi dita, dëshiroj të bëj sot bashkë me ju një përmbledhje të ditës djeshme, si moment i shpalljes formacioneve që do të ndeshen në fushën e 25 prillit dhe besoj edhe si një moment ku është bërë shumë i qartë dallimi mes formacioneve që hynë në fushë. Spari pas një procesi jo të shkurtër konsultimesh me publikun përmes anketimeve, fokus grupeve dhe kontakteve me kategoritë ndryshme, kemi arritur në konkluzionin që Shqipëria e ardhmja jonë është motoja, slogani, deviza që karakterizon më mirë se sa disa opsione tjera që ne kishim, përpjekjen ton për mbajtjen e kësaj përpjekje dhe sigurisht orientimin e kësaj përpjekje. Në ditën vijim do të filloj shpalosja e vizionit 2030 dhe e planit veprimit 2021-2025 që kanë në thelbin e tyre një ambicie të madhe për Shqipërinë. Shqipëria 2030-s do të jetë zgjedhja e parë e çdo shqiptari dhe jo emigracioni të jetë zgjedhja e shumë kujt që për një mjë një arsye legjitime preferon emigracionin dhe jo Shqipërinë. Natyrisht është e bukur dhe e lehtë ta thuash, është shumë më e vështirë ta bësh, por unë besoj që ne kemi të gjitha mundësitë, eksperiencën dhe kapacitetet njerëzore që ta realizojmë këtë ambicie hap pas hapi dhe që t'ju krijojmë shqiptarëve perspektivën e një jete të denjë në tërsi pra të gjithëve dhe t'ju japim vit pas viti emigrantëve arsye gjithmonë më bindëse për të kthyer kokën nga Shqipëria. Jo thjesht shpirtërisht se ata kokën nga Shqipëria e kanë shpirtërisht, por konkretisht për të investuar kursimet e tyre, për të kthyer në Shqipëri, për të ndërtuar jetën e tyre. Dhe kështu hap pas hapi Shqipëria e kësaj dekade ta ka përcej me sukses këtë fazë historike që ka qënë përkufizuar nga emigracioni, jo vetëm për Shqipërinë, por dhe për shumë vëndet tjera, si kundër kam shpjeguar shumë shpesh. Tani, lejoni të bëj një përkufizim si e shohun karakterin e forcave që janë tani më publikisht të përcaktuara përmes formacioneve tyre në fushën e ndeshjes së 25 prillit. Partia Socialiste e mishëron me formacionin e saj më shumë se asnjëherë më parë karakterin e vetë shoqërisë. Ne kemi një skuadër që shkon përtej Partisë Socialiste,
dhe që reflekton fuqin ton të vetë ndryshimit, e cila është pika e parë e manualit të drejtimit partisocialiste, që lindi nga një fuqi vetë ndryshimi në kushte historike dramatike, dhe që në drejtimin e Fatostanos e pati pikë referimi vetë ndryshimi. Gjatë gjithë periudës së drejtimit tim, unë jam përpjekur ta gvënd dhe ta bëj më të thellë këtë bindje, dhe jam i bindur që kjo është e vetmja mënyrë për një parti politike për të rezistuar kohës, për të qenë konkurente dhe për të mos u kthyer në një forcë që rrezaton vetëm vetveten dhe nuk rrezaton shoqërinë. Skuadra e Partisë Demokratike është zhgënjyse edhe për mua. Zhgënjyse edhe për mua. Unë nuk besoj që ky ishte maksimumi që mund të bënte Partia Demokratike, pavarësisht situatës absolutisht të vështirë ku ndodhet për shkak të një leadershipi pa karakter, pa vizion, pa forcë, sepse nuk besoj që rrethi i perimetri i influencës Partisë Demokratike të jetë aq i ngushtë dhe që Partia Demokratike mos ketë mundësi të ofroj më shumë se sa kaq. Pra nëse lista e Partisë Socialiste është fuqia e vetëndryshimit, lista e Partisë Demokratike është afirmimi i fosilizimit. Ndërsa për listën e LSI-s, nuk duhet të mbas kohë, ajo është lista e Spaku dhe OFL-s. Nuk kishte se të kishte ndryshe, edhe më vjen keq për shumë të rinj dhe të reja që natyrisht nuk i përkasin këtij kategorizimi, po janë thjesht një entourazh si mezet rreth karkalecave të Tiganit, të Monikës, kurse karkalecat janë aty në qëndër, edhe është thjesht një afirmimi, një katandije keq e mos më keq të një force politike që ka luajtur rolin e saj në proceset demokratike në Shqipëri dhe që sot është një magazin private që administrohet nga gruaja e presidentit edhe që shet dokra dhe blen vota. Spari, Partia Socialiste bën një dallim të qartë me forcat e tjera dhe vazhdon të thellojë një proces që është një proces historik në shoqërinë tonë, po është një proces fiziologjik në vetë Partinë Socialiste të ngushtimit të vazhdueshëm të hendekut gjinor. Ne kemi 10 gra nga 12 përfaqësues të shoqërisë dhe të partisë në vendin e parë në çdo qark. Dhe 7 prej 12 përfaqësuesve në vendin e parë të Partisë Socialiste
janë prurje të reja, janë njerëz që vinë me kontribute në komunitet, me kontribute shoqërore dhe natyrisht që ndajnë me ne vizionin dhe bindjet mbi shoqërinë. Partia Socialiste ka një skuadër që harmonizon, besoj unë, mirë, se e mira s'ka fund, eksperiencën me energjinë e re të shoqërisë. Një skuadër që bosht vetin ka Partinë Socialiste, por muskulatur të vetën ka shoqëri. Është bërë debati madh edhe ju keni dhënë mendimet tuaja edhe kolegët tuaj mbi përmbysjen e traditës së hierarkisë në lista. Por më vjen pak çudi që nuk e kam dëgjuar, mbase më ka shpëtuar se unë dhe s'kam kanale televizive në shtëpi që më lejojnë të shoh debate në darkë. Jam ndarë me klubet mediatike të natës që i vogël. Por sidoqoftë marr informacion për ato që thuan, natyrisht që ndjek opinionet tuaja dhe të kolegëve tuaj. Askush nuk ka pasur parasysh që ne kemi hapur listën. Askush. Dhe më e bukur është që ata që trumbetonin listat e hapura janë mbyllur komplet. Ndërkohë që ne kemi ndërtuar një skuadër në çdo qark që merr parasysh që listat janë hapur dhe që jep mundësi forcës tonë politike të maksimizoj kontributin e çdo pjesëmarrësi në listë, që nga i pari në Tiranë deri tek i 36 në Tiranë, dhe besoj që numërimi i votave do t'ju jap një pasqyrë shumë të ndryshme mes nesh dhe formacioneve tjera, se do të shikoni që në skuadrën tonë të gjithë numrat do kenë vota. Dhe një pjesë e numrave, ma besoni këtë gjë, sepse është e gjitha e analizuar dhe e studiuar, nuk është një kapçat kapësh edhe të kapim ku ta kapim vendin, që do të ketë shumë surpriza për nga prurja e votave që do të vi nga lista në atë zonë që konsiderohet jo fituese. Do të ketë shumë surpriza. Nuk po them që do të jenë shumë që do të thyen listën, do të ketë nga ata, por do të jenë shumë kontribute në vot për rezultatin e Partisë Socialiste. Ne i kemi ofruar për shembull në Tiranë, në kutinë e fundit, komunitetit Çam, një alternativë të ndershme përballë ofertës që i bën Partia Demokratike, që është një ofertë marramëndëse për nga niveli i mendje lehtësisë dhe i verbërisë. Dhe të gjithë ata që i përkasin atij komuniteti kanë zgjedhje, dhe nuk kanë vetëm një zgjedhje, kanë më shumë se një zgjedhje. Jo vetëm në listën e Tiranës, po dhe në listat tjera ku ka një komunitet si a i Çam, i cili është i komunitet imobilizuar elektoralisht për arsye historike dhe për arsye legjitime
τι έδεσαν τον κομμουνιστέ. Τιέτρα έσχε, νουκ φούδε, νουκ κάμουν σι, έσχε επαμούντουρ. Të fusësh në fush një skuadër për t'i bërë qefin lojtarëve. Skuadrat futen në fush për të fituar ndeshjen. Dhe unë nuk shoh tek Partia Demokratike një skuadër që është futur për të fituar ndeshjen. Po është një skuadër e ndërtuar që në fush të futen lojtarët që mos u ngelet hatri. Dhe skuadra jonë është futur për të fituar ndeshjen duke pas qartë objektivin. Qartë për qartë për qartë për qartë. Objektivin bazë dhe objektivin maksimal. Që të kualifikohemi për të vazhduar të përfaqësojmë Shqipërinë. Në këtë përpjekje shqiptare transformimi. Tani nuk e di ndër ju përfshirë edhe ata ndër ju që me drejtë në tyre e kanë zemrën djathas. Po nuk e di cili është ai qytetar dhe qytetare që e ka zemrën djathas. Që në Tiranë do dalë nga shtëpia të votoj për një skuadër ku kapiteni është Sali Berisha dhe ku janë me radhë një në dy fosilet e Shqipërisë. Fatmir Mediu, lista e Partisë Demokratike, Fatmir Mediu, Shpëtimi Drizi, Vangjel Dule, dhe natyrisht Desdemona me Sile Doda. Dashej, duhem, me këto emra që thash, mbaroj gjysma skuadrës. Është e pabesueshme. Kjo është skuadër e futur për të bajtë bashkë lojtarët në fush, në mënyrë që njëri të mos dehet në stol, tjetëri mos vjedhë tuta dhe tjerëve në stol, tjetëri mos marri stolin dhe t'ikin shpi, dhe kjo është alternativa për Shqipëri, me këtë Shqipëria fiton, me Fatmir Mediun fiton Shqipëria, me Fatmir Mediun fitojnë pronarët që ka që ditën që vdishi shkreti dhe i ndjeri Sabri Godo, që i mori vullën, e futin gjep, dhe ma atë vullë, vetëm një certifikat prone ka vullosë Fatmir Mediu. Vëndin si deputet në parcelën e PD-s. Shpëtimi Drizi, sekseri Qamëris, që zjot nga gjumi në ora 2 edhe del në televizor i buhavitur edhe i hap luft Greqis edhe pastaj shkon zyrë më zyrë për të kërkuar vënde plumash në administrat që t'i shesi majtas djathas. Vangjel Dulja në Tiran, qatë do Vangjel Dulja në Tiran? Për qëfar? Apo se nuk e voton më njeri asë në minoritet në Sarandë, asë minoritet Gjirokastër? Po pëse e fotë Vangjel Durin, për qëfar?
për t'i thënë të djathës dhe atyre që janë në perimetrin e Partisë Demokratike shpirtërisht që doni zdoni hanë Evangjelin, mangi questa minestra, se Mesirin e kuptoj, e në futur se do më lidi mua me zinxhir, në basi do gji palmën ke kryeministria. Është katastrofë. Sinqerisht jam shumë i keqardhur dhe jam unë i zhgënjur, unë që më shifni këtu jam i zhgënjur. Do me thënë, qytetarët e Tiranës kanë mundësin të zgjedhin midis dy pensionistëve, Luljeta Bozos dhe Sali Berishës. Dhe du zgjedhin Salivën? Kjo është e reja që sjellë Partia Demokratike për pensionistët? Sali Berisha? Se a ishë përfaqësuesi pensionistëve në krahun e djathtë. Faktikisht nuk ka asnjë në moshën e pensionit përveç ti. Dhe ai do përfaqësoj pensionistët? Për çfarë? Për t'i marrë pensionistët, për t'i nxjerrë që të djegin palma? Shumë e habitshme. Dhe pastaj vinë, nuk duhet përmend emra të tjerë, sepse nuk është çështje emrash, është çështje një fenomeni. S'kam asnjë problem me emrat e tjerë. Edhe lulin krye atje të listës. Se dhëndri vjetë gjithmonë në balë. Edhe pastaj është gjithë fisi që i shkonë mbrapa për shkuar në dasëm. Edhe nga nga tjetër, nusja është në balë edhe gjithë spaku me ofëllën janë mbrapa, krushqia tjetër, të më thënë, subjektet e spaku dhe të ofëllës, edhe do martohen bashkë në 25 prill me bekimin e shqiptarve, këta. Katastrofë. E gjitha të unë dje fola për listën tonë, sot thashtë disa gjëra, dhe më interesantja është që në Partinë Demokratike nuk ka asnjë prurje të re përveç Agron Gjekmarkajt. Agron Gjekmarkaj. Natyrisht është një kontribut i Partisë Demokratike që largon nga klubet e natës mediatike një personazh turbullus për familjet, por nuk besoj se është një akt serioz edhe një akt respekti për demokratë dhe lezhës, në besoj. Pas se të vija këtu, një deklarat të një zonje nuk e njohë, kush është, që rezulton që ishte një kandidate e PD-s në Kurbin. Dhe prokuristetu interesova, më folën fjalë të mira. Deklarata e saj ishte që ne gratë, me që s'kemi vend në PD, do mbështesim kandidaten e Partisë Socialiste që është grua. Gratë në listën e PD-s janë për të zbatuar ligjin, që duhet një në çdo tre, edhe ka një në çdo tre, se ndryshe të regjistron KQZ-ja, por nuk përfaqësojnë gratë në sensin e ati përfaqësimi që duhet sigurojë një parti politike që kërkon të qeverisë. Se natyrisht nuk kam asnjë gjë për të thënë për gratë në vetvete si kandidate, po janë brenda mureve të shupit
s'ka asgjë jashtë murit. Zero. Kjo është paka shumë panorama që kam unë për skuadrat që janë fush. Natyrisht ne nuk e kemi betejën me PD-n apo me LSI-n. Ne kemi betejën me vetveten për të bërë sa më të mirë në çdo hap dhe sa më të denjë për njerëzit. Dhe natyrisht që ne kemi betejën për të fituar mendjet dhe zemrat e njerëzve. Ajo që ju kam thënë dje të gjithë kryesisë është që ne nuk mundet dot që të jemi njerëz që drejtojmë këtë forcë politike dhe të listojmë bazuar në idenë që kemi për njëri tjetrin brenda mureve. Se nuk mjafton. Nuk mjafton. Sado pozitive dhe sado me bindje tjetë ideja ime për njërin apo tjetrin, nuk mjafton. Cila është ideja e publikut? Jo thjesht për njërin e për tjetrin, po për Partinë Socialiste. Shqiptarët nuk janë aty që të detyrohen të votojnë pavarësisht nëse partit shojnë, dëgjojnë dhe reflektojnë, apo nuk shojnë, nuk dëgjojnë, reflektojnë dhe shojnë, dëgjojnë vetëm brënda mureve tyre dhe thonë, ok, ky ka bërë 20 vjetë luftë, ky tjetëri ka qënë Borizan të gryka me Zhgoranit, kur Gjermani kaloj poshtë, a i tjetëri ka garantuar të gjitha të i kalime dhe normat kooperativës, popull, këta janë. Jo, ka shumë të tjerë që nuk janë brënda këtyre mureve. Dhe qëllimi ynë është që të rafshoj muret ndarëse. Se u bë këngë Rilindja apo Partia Socialiste. Partia Socialiste apo Rilindja. Po nuk janë, nuk... është e pa kuptimt, është absurde që njerëz cilët e shohin një parti politike nga jashtë, si që janë ata që analizojnë, që komentojnë, të kërkojnë nga një parti politike që të mos rilin duke u hapu, për kundrazi. Dhe nuk janë dy gjëra të ndryshme, është Partia Socialiste që ka detyrimin të vetë ndryshoj. Dhe faktikisht, kjo është i proces që po të shoni, po të shini, zgjedhje pas zgjedhje, ka ardhur duke u konsoliduar. Nuk kam unë asnjë diskutim fare për kundrazi, për disa nga miqt, shokët, kolegët, që kanë dhënë shumë kontribute në vite dhe që nuk janë më. Nuk kam asë diskutim fare unë për ta. Ata në vetë vete, për mua, e kanë vëndin gjithmonë të palëvizshëm në sytë e mi. Çështja është, mjafton kjo për shoqërim? Mjafton kjo për ata që po kalojnë me bicikletë atje? Dhe që, kur ndalin bicikletën, duhet të shohin kush është kush në raport me mua, me qytetari, dhe sa jep ky për mua sot, jo që ka bërë këtë dje, nuk ka e shkuara e se cilit në një parti politike, është historia e ti dhe e partis politike, nuk është një arsye që njeriu atje i rrugës, që ndalet të kutia votimit, të votoj. Partit politike janë për të jetuar në lartësinë e të sotmes, jo për t'ju drejtuar njerëzve nga lartësia të djeshmes. Kështu dhe çdo individ, kështu unë dhe kështu të gjithë tjerët.
Nëse unë nuk arrit bëj këtë, për çaj duhem unë Parti Socialist? Për çaj duhem unë vendit? Dhe në fund fundit pyetja është e thjeshtë. Është Partia Socialiste që është krijuar për t'u dashur vendit apo është vendi që duhet ta doj Partinë Socialiste pa kushte? Jo. Jo, fare. Kjo është elementare. Dhe duke e mbyllur me prap me skuadrën. Skuadrat ndërtohen me lojtarët që janë më në formë dhe që janë më në gjendje në atë moment të përballojnë kundërshtarin dhe të fitojnë ndeshjen. Nuk ka këtu historira tjera. Nuk, listat e deputetëve nuk janë muzeume. Nuk janë stenda për të vendosur vazot e antikitetit. Vazot e antikitetit kanë shumë vlerë. Njerëzit, si pas Sali Berisha, në historinë e Partisë Demokratike ka shumë vlerë. Po për çfarë duhet jetë tu tash? Për çfarë? Për çfarë? Për të ndaluar emigracionin. Që të rinë të kthehen në Shqipëri, duke parë që është aliu aty. Partia Demokratike ka ndërtuar një stand me vazo antike. Po kuptohet me fosile në të rast. Janë fosile, komplet. S'kanë që japin më, nuk kanë fare që japin. E vetëmja gjë që kanë bërë gjatë gjithë e kohë është që kanë qënë televizor, njëri fletë për partinë e ti, për Agron Duga se kanë zirë një ditë partinë nga garajë. Edhe fletë dhe mërë të partisë ti. Kënë panu i ju, parti agrare, gjëkundi që të thotë, hajde më jepë një votën për partinë agrare, jo. E kom një parti unë atje, po së më futë ti mu këtu, unë e nëzirë partinë që atje. Edhe këtë du të akëlltisi komuniteti i demokratëve ndurës. Kjo është një komunitet që ka plot njerëz që janë qytetarë, që kanë një ide tjetër të ndryshme nga tonat. Duhet ta hanë këtë tani, se i duhet Agron Dukës pa tjetër tjetë deputet. Po pse duhet tjetë deputet pa tjetër Agron Duka? Për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Se do Agron Duka të bëhet ministër bujqësie prapë. Po pse? Për çfarë? Me që ka më shumë pula se çka çdo shqiptar tjetër, apo me që prodhon më shumë vezë se çka çdo shqiptar tjetër. Edhe ky sigjeli i agrares duhet hyrë ke Ministria Bujqësisë se s'ka kotec tjetër që e mban Gon Dukën. Edhe kjo është oferta që i jepet Durrësit dhe që i jepet po mirë, ka mundësi që oferta që i jep e djathta Partia Demokratike e Vlorës tjetë Leskua i KLSH-s që përpara Leskos Dashej është njeriu më esëll që ka Shqipëria. Kur shef gota e rakis Leskon, dehet gota duke e parë. Dhe këto janë prurjet, kjo është Shqipëria fiton. Qa fiton Shqipëria me këta? Qa fiton Durrësi me Agron Dukën? Qa fiton Vlora me Bujar Leskon? Se po, këta janë fenomene. Nuk kam unë asë gjithë, po e them praps. Po më dëgjuat për mund emrat tjerë. Tani unë ju e dini shumë mirë se sa e dua Flamur Nogën. Po ta shi. Ja ku e kam tu. Se deri këtu shkojnë ata. Të 13. Së shfarë. Nëjse, të ashti ju takon juve. Ambrozia Meta nga Syri Televizion. Zoti Kryeministër, pas mbledhjes së dieshme, ajo çfarë ka
rënë më shumë në sy ose diskutuar më shumë ka qenë largimi i disa ish ministrave dhe emrave të vjetër në Partinë Socialiste. Ju keni folur për gjithë kësaj fushate se çfarë lufte ka bërë PS për reformën në drejtësi, por keni quar në fund të listave atë njeri që ka punuar më shumë për reformën në drejtësi që ishte Fatmir Xhafaj. Keni folur për luftën që ka bërë Partia Socialiste për çelur negociatat dhe keni vlerësuar Ditmir Bushatin si ministër të jashtëm, por nga ana tjetër ne keni lënë jashtë liste pas kritikave që ai ka bërë ndaj jush për përfshirje të elementëve kriminal në qarkun e Shkodrës, por edhe pas një ftohje që pati mes jush dhe ti, pas kundërshtimit të hapur që ai pati për çështjen e kufive me Serbisë dhe Kosovës. Gjithashtu edhe kontributet të tjera si që qënë Pandili Majko dhe Mimi Kodheli janë lënë jashtë listave. Pse i keni larguar nga Partia Socialiste këta njerëz, nuk doni juve njerëz që t'ju kundërshtojnë në Partinë Socialiste, doni vetëm njerëz që t'u bindan dhe sa ndikim ka pasur Erjon Veliaj në listën e Tiranës. Dhe pyetja e dytë lidhet me listën e qarkut. Po. Tani, fakti që është shqetësuar Syri.net për Fatmir Xhafën, ja shqetësuar të gjithë jo vetëm Syri. E qartë. Të lutem, merrem mikrofon. Po edhe pyetjen e dytë. Jo, lëremi ose mbaj. Po përderisa bëhet replik për televizionin, edhe un kam të drejtë që t'u kthej replikën. Të lutem, një gjë nuk e negociojmë dot bashk. Që gazetarët pyesin, i pyetur i përgjigjet dhe gazetarët nuk janë këtu për të debatuar mbi përgjigjen. Dakor? Kjo është e panegocueshme, është etika. Nuk e negociojmë dot bashkë këtë, është e panegocueshme. Dëgjoj edhe një herë. Edhe një herë tjetër. Është një tjetër deputet i cili është në hetim pasuror për shkak se niprit e tij janë kapur dhe janë arrestuar për trafik droge dhe një tjetër deputet i cili del në përgjimet e dosjes Emiliano Shullazit. Çfarë kontributi kanë dhënë në Partinë Socialiste këta emra që janë aty? Tashti po të them diçka publikisht. Është praktik ndërkombëtare që nga shtëpia Bardh dhe në të gjitha selit ku bëjnë konferenca shtypi, ndalimi i hyrjes në konferencë i gazetarëve që nuk respektojnë rregullat, që shkelin etikën e aktivitetit. Nuk hyn tek praktika ime që ta bëj këtë për ty, por të lutem mos shkel rregullat. Sepse dakor, pyetja tjetër. Jemi në në fakt nuk do të ndalem tek komentet që ju bëtë për listën e Partisë Demokratike, sepse në fakt disa prej atyre që janë në listën e Partisë Demokratike edhe ju i keni kërkuar të bënit pjesë të koalicioneve 2009-2013 duka, dule, shpëtimi Drizi edhe në Arndoka që ju se përmëndët, por në fakt do të ndalesha vetëm të lista e Partisë Socialiste. Jam dakord me logikën tuaj që Fatmir Xhafa një personalitet në Partinë Socialiste për shkak të hapjes së listave do të ketë vota personale dhe renditja e tij mund ndryshoj. Po ku është domethënës? Fola fare për këtë. Jo, nuk folot ju, po flasun. Ju folot për hapjen e listave që do ndryshonte renditjen. Dakor. Për këtë folot. Duke qenë se është 23-ti, për shkak të hapjes listave mund ndryshoj renditja. Apo edhe Pandeli Majko. Por fakti që Ditmir Bushati nuk është fare në këtë listë, dhe shë të dia të merja konfirmimin tuaj, është e vërtet që keni pasur debate të ashpra dje, edhe me Majkon, edhe me Xhafën, edhe me Ditmir Bushatin, i cili ju ka kujtuar që ju vete keni
vlerësuar si një minister të suksesshëm dhe tani përmes një faze që ju e keni personalizuar procesin e përzgjedhjes kandidatëve, e keni përjashtuar atë. Është e vërtet ky debat dhe nëse mund na thoni kush është arsyeja që e penalizoi Ditmir Bushatin, qëndrimet e tij si minister apo qëndrimet e tij si drejtues politik i qarkut të Shkodrës? Para një herë keqardhje për lëndimin momental të atmosferës për shkak të kolegës tuaj, sepse është shumë e rëndësishme që të nëvizohet që nga fakti që ata të cilët nuk kanë lënë gjë pa i bërë Fatmir Xhafës, syri.net dhe neti.sy dhe me të katër sytë që nga syri i Saliut të syri i Lulit të syri i Ilirit të syri i Monikës, ata tani janë shumë të shqetësuar që simboli i reformës në drejtësi nuk është në listën e PS-s. Do me thënë shqetësohen se PS-ja nuk po konsideron një vlerë kaq të madhe, ndërkohë që ati njeriu nuk kanë lënë gjë pa i bërë, duke shkuar për te çdo limiti moral, etik, njerëzor, do me thënë e kanë sulmuar si kafsh. Tani, me një herë, ndjehen të lënduar dhe flasin në emër të opinionit që është lënduar. Kjo është për të nëvizuar, sepse është rëndësishme që njerëzit ta mbajnë parasysh këtë gjë. Se sa të lënduar, se për çfarë u lënduan këta? Këta kanë hallë se do mbasi Partia Socialiste. Këta kanë merak që skuadra e Partisë Socialiste është dobësuar dhe këta tani po ngrenë zërin për çfarë? Ndërkohë që përderisa unë erdha këtu dhe përderisa po e bëj të bashkëzëdim, sigurisht që nuk kam ardhur këtu që i shmangem asnjë pyetje. Dhe me shumë kënaqësi do i përgjigjem edhe pyetjeve që lidhen me individ, sepse është i momenti i tillë që flitet flasim për individ, edhe pse unë nuk e bëj zakonisht këtë gjë. Por gjëja që është e çuditshme është që përsëri flitet për lista fituese, për lista jo fituese, për njerëz që janë, për njerëz që s'janë, ndërkohë që këtu është komplet përmbysur koncepti. Është përmbysur koncepti. Këtu nuk ka në këndvështrimin tim dhe në konceptin mbi të cilin është ndërtuar skuadra, këtu nuk ka lista fituese, lista jo fituese, këtu ka objektiva. Dhe këtu nuk ka, se këtë thash më parë, nuk ka vend për të vënë stenda dhe për të vënë njerëzit në stenda sipas historisë dhe sipas kontributeve që këta kanë dhënë në një segment apo në një segment tjetër. E thash dhe më parë, po që puna për historinë e Partisë Demokratike, Sali Berisha është pa diskutim njeriu më rëndësishëm i asaj historie. Po tani, kjo është ndeshje për dalë për para popullit për të ardhmen, apo kjo është një kohë kur po shkojmë në i panajir që të ekspozojmë reliket dhe antiket dhe individet si pas historisë sonë. Kjo është shumë thjeshtë. Skuadra ndërtohet për të fituar dhe për të maksimizuar rezultatin me të gjithë lojtarët që ka. Se nëse doni të dini dhe nëse do të flisja unë për Fatmir Xhafën,
Atëherë, çfarë mbetet për ju pastaj? Se i kam thënë gjërat siç i kam menduar dhe siç i mendoj edhe sot. Për fatin e xhavën kur shumica e jush ju qep mrapa dhe nuk i la që pa thënë. Pse që nga ndryshe sot për disa nga ju këtu? Sepse kundështarët janë shumë të shqetësuar. Janë shumë shqetësuar se i ka dalë përballë një skuadër që as nuk e prisnin dhe as nuk din tani se si do ta luftojnë. Dhe nuk kanë për ta ditur dot deri në 25 prill si do ta luftojnë. Se është një skuadër me shumë fuqi të reja, është një skuadër që ka energji të jashtëzakonshme për këtë ndeshje. Ndërkohë që skuadra e PD-s nuk ka energji, është skuadër pa energji, s'ka energji. Nuk ka energji. Dhe ne kemi vënë të gjithë drejtuesit dhe të gjitha figurat që kanë marrë nga Partia Socialiste pafundësisht vlerësime, mbështetje, promovime aty ku duhet në skuadër. Kemi bërë ne ekspozit. Dhe nuk është fronti i betejës, nuk është tek emrat e parë në listë. Fronti i betejës është tek objektivi, dhe tek objektivi shkon generali, te objektivi nuk shkon në gjithë trupa nëse generali nuk është aty i pari. Abe. Pastaj, me që më pyetë për Fatmir Xhafën, Fatmir Xhafa e ka pranuar sfidën për të kontribuar për skuadrën në një pozicion ku sigurisht duhet të bëj një përpjekje për të thyer listën. Por ama, duke qenë aty, kontributi i tij për skuadrën është i paçmueshëm. Shumë e thjeshtë. Sepse nuk kemi ne, o thash në fillim, nuk kemi ne një skuadër që është 1 deri 19, që është objektivi bazë, që funksionon dhe pastaj një enturash që shkon nga mbrapa, siç ka ndodhur në shkuar, kur listat ishin mbyllura. Sot janë listat hapura. Dhe sot ne që nga 1-shi deri 36 kemi lojtarë që do të luajnë rolin në fushë dhe po ju them prap do të shikoni në fund. Do të shikoni në fund kutit. Do të marrin gjithë vota. Se cili ka i profil, nuk është kot aty. Nuk është as për t'i thënë, hajde se po të vlerësojmë ty, se kur ne luftonim për liri, ti si dhe uj. Këtu është çfar na jep se cili sot në këtë moment për skuadrën. Nuk është vlerësimet e tjera bëhen jashtë kësaj, kur futesh në fush, nëse një lojtar shumë i mirë është i vrarë dhe nuk luan dot, s'mund ta fusësh në fush për atë që ka bërë në të shkuar. Ndërkohë që për Ditmir Bushadin e thoni ju dhe e përsërisni ju në mënyrë të pafundme. Jo po se të ka kritikuar, jo po se ku di unë. Çfarë lidhje ka kjo? Çfarë lidhje? Dikush thotë jo po se keni pas konflikt për kufit e Kosovës. Dhe unë mund t'ju them diçka që i rrezon gjitha këto. Nëse unë do të kisha gjëra të tilla, dhe nëse unë do funksionoja kështu, para nuk kam funksionuar asnjëherë kështu njerëz si person. Nuk jam personi që mbaj inate, por nëse në nivelin personal njeriu mund edhe të ketë atë mbetje për njërin për tjetrin, kur ti drejton Partinë Socialiste, nuk mund të jesh njeriu që e ke mendjen se çam tha ky atje ose çam dëgjova se kishte thënë atje.
ka trajner që zihet me një lojtar që i duhet në fushë dhe nuk e fut? Keni dëgjuar? I keni parë ju? Incidentet që ndodhin në për ndeshjet e skuadrave të mëdha? Keni parë se si një lojtar ka ardhur puna, i ka hedhë dhe fanellën trajnerit kur ka dalë nga fusha? Çka ka bërë trajneri? Ka marrë ka, jo, fare. Se i duhet fushë. Kështu që këto, kush i lidh këto me personin tim dhe me rolin tim, nuk di çfarë flet. Dhe unë e mirë kuptoj, sepse nëse do ishit si unë, do ishit këtu ku jam unë. Por jap një shembull shumë të thjeshtë. Që të konkretizoj për të gjithë diçka që nuk e dini ju, dhe nuk e din njerëzit, dhe që ka ndodhur mbasi të gjitha këto për cilat ju thoni se unë e pas kam larguar Ditmir Bushatin, kishin ndodhur. Ditmir Bushati ka ardhur tek unë dhe më ka thënë, dua të bëhem sekretar i OSB-s. Dua mbështetjen tënde. Dhe unë i kam thënë po, do kesh mbështetjen time. Dhe Ditmir Bushati ishte një nga kandidatët, i kemi dhënë të gjithë mbështetjen, edhe pse në kushte jo fort leta, pasi duke qenë kryetar ndërtyr i OSB-s për një vit, dhe duke qenë në vitin kur duhej të zgjidhej katërshja e sekretariatit që kishte mbetur pa u zgjedhur, kryetari i OSB-s ka rolin e ndërmjetësimit me zgjidha vendeve për të garantuar konsensus, dhe kështu disa vende kanë shprehur rezerva për kandidaturën nga Shqipëria, në kushtet që Shqipëria ka drejtim në OSB-s, duke pretenduar dhe jo pa drejt nga anë tyre që si mundet Shqipëria ta drejtojë OSB-n, dhe ndërkohë keni kandidat, se gjithë vendet lobojnë për kandidatët e tyre. Pra kjo e bën kryetarin e OSB-s të pabesueshëm. Dhe megjithatë, deri në fund unë kam mbështetur Ditmir Bushatin. Sepse për te çfarë debati mund të kemë unë me Ditmir Bushatin, që është një debat në një nivel konceptual, po themi, një sekretar i OSB-s nga Shqipëria, shqiptar, do të ishte kryevepër. Pra unë kam mbështet Ditmir Bushatin dhe Shqipërinë. Tani, si mund të jem personi që me ishë fakshu dhe ashtu? E para, dyta, është e vërtet Ditmir Bushati ka qenë një ministër i mirë. Sandër Leshi ka qenë një ministër edhe më i mirë se Ditmir Bushati në pjesën e tij. Po nuk është në listën e deputetëve. Pse? Nuk do të thotë gjë që dikush ka qenë ministër i mirë dhe duhet të jetë deputet patjetër. Dhe ndërkohë Sandër Leshi nuk është në listën e deputetëve sepse nuk ka pasur as kohën, as mundësinë që të bëj më shumë se sa detyrën e vetë si ministër. Dhe si ministër, Sandër Leshi nuk ka ardhur nga Partia Socialiste. E ka thënë ai vetë dhe kjo është e vërteta. Po ka ardhur si një qytetar që ka besuar tek vizioni, programi dhe qëllimet e mia, si një njeri që punoj me mua një periudhë kohë dhe që erdhi aty me kërkesën time. Ditmir Bushati ka qenë ministër sepse ka bërë Partia Socialiste ministër. Dhe detyrat e ministrave të Partisë Socialiste janë shumë më tepër se sa ti jesh ministër i mirë. Shokët e Ditmir Bushatit sot janë te kufiri atje.
Dhe nuk janë të kufiri sepse ata nuk kanë bërë debate me mua. Po janë të kufiri sepse ata, përveç punës si ministra, përveç mbledhjeve dhe daljeve në televizor, kanë punuar tokën, kanë punuar tokën, kanë mbjellë dhe kanë kultivuar në teren, me njerëzit, për ditë të korurat e 25 prillit. Nështë a ditë mirë Bushati, ditën e parë që u ndryshua si drejtuesi Shkodrës, ka zbritur nga treni. Nuk është faqur bën asnjë aktivitet nga ato aktivitete që nuk janë puna juaj, natyrisht. Nuk janë televizive, po janë pjesë e pandashme e punës së çdo njeriu që ka një mandat nga socialistët në këtë parti. Është shumë e thjeshtë. S'kam çka më të thënë, Bushati. Bushati ka disa mendime të tjera, me të cilat unë jam dakord. Ku është problemi tu? Kam si problemun me këtë. Ai thot vetë, unë them të mia. Jeta vazhdon. Nëse Mir Bushati do të kishte punuar tokën, do ishte njësoj si shokët e vet. Pavarësisht se mund të ketë ato dhe mbase, dhe jo mbase, po madje edhe shumë nga ato që thotë do i thoshte fare. Sepse aty ka qenë. Kështu që kjo s'është personale. Nuk është personale, por një gjë e kam thënë në mënyrë përsëritur dhe e kam thënë dje. Në atë sallë, edhe në Zoom. Kush është lart duhet të rri poshtë. Jo në listë. Duhet të rri poshtë çdo ditë. Nuk e masun një lojtar të Partisë Socialiste që është pjesë e leadershipit të Partisë Socialiste, që është pjesë e grupit të Partisë Socialiste me fjalimet në parlament vetëm edhe me çka ka bërë në të shkuar, një lojtar i mas me sa duar njerëzit ka shtrënguar, sa fshatar ka takuar, sa biznese ka takuar për t'ju thënë si ju shkojnë punët, çfarë keni nevoj, sa qytetar ka takuar, çfarë rrjeti komunikimi ka ndërtuar në territor, sa i di ai problemet e zonës, apo ajo, e zonës ku është atje. Se nuk mund tjetë historia që shkojmë ke njerëzit vetëm për fushat dhe pastaj njerëzve i flasim vetëm nga televizori dhe bëjmë interesant me debate. Debatet i bëjmë s'ka problem fare. Edhe për debatet unë kam të tjera bindje. Për ata që janë në role drejtuese dhe për leadershipin e një partije, debatet bëhen brenda. Foltorja e parlamentit, mikrofoni për dalë para popullit, është i popullit dhe është për popullit. Nuk është për të nxjerr kunja edhe për të evidentuar sikur je ndryshe. Se kam fare këtë nuk e kuptoj kështu në partinë, nuk e kuptoj kështu në punën për njerëzit. Dhe për gjitha këto arsye, Ditmir Bushati nuk ka se si tjetë në skuadrë, në këtë skuadrë. Por kjo nuk ndryshon asë mendimin tim për Ditmir Bushatin si minister, asë vlerësimin tim për çka ai mendon, asë gatishmërinë time që Ditmir Bushati vazhdoj të bëj debat, edhe unë të bëj debat me të sa herë mblidhet kryesia, apo kur, si ndryshon këto? S'kam unë asnjë ndryshim, nuk kam ndryshuar mendimin për Ditmir Bushatin. Siç nuk kam ndryshuar mendimin për Fatmir Xhafën, që është komplet gjë tjetër, sepse Fatmir Xhafa nuk ka bërë naze për vendin, për kundrat. Ka marrë vendin ku është edhe do të përballoj sfidën që ka. Këto janë fare thjeshta. Dhe leximi i një skuadre bëhet kështu, prandaj e thash dhe dje. Nuk shifen lojtarët nga stadiumi. Lojtarët shifen stërvitje,
lojtarët shqive në nxemje, lojtarët shqive në dëmë në gjveshjes, lojtarët shqive në sa herët zjohen, aktiv janë kur s'ka kamera, lojtarët shqive në qëfar mardhënësh kanë me njëri tjetrin, sa jetë nga qënë të sakrifikojnë për njëri tjetrin, sa jam mbaj njëri tjetrit kraun, se gjonglera ka plot, që marrin topin edhe bëjnë gjonglime edhe stadiumit edhe apo në fund, nuk janë gjonglera që si edhe fitore. Janë ata që gjonglojnë për skuadrën, janë ata që gjonglojnë për vete. Gjonglerët për vete janë për cirkë, nuk janë për fushë. Dhe ata që merë me politikë dhe që sidomos kanë detyra më të mëdha se të tjerë dhe një parti politike, nuk mund të bëjnë gjonglerin, janë për cirkur mediatik, nuk janë për ndeshjen e skuadrës. Në cirkur mediatik, po, funksionojnë, sepse fillon, ja, se ky kanë qënë, se Mushati është një nga investimet e mija më të rëndësishme, nga i pamja e mbështetjes politike, morale, njërzore, dhe është njëri cilin unë ndjeje njëri unë tim. Edhe sot, nuk kam unë armisi edhe përfarë, por shpresoj që ta kapi trenin prapë. Unë e kam bërë shumë të qartë gjithë, partia të vë, por nuk të mbanë, mbanë vetën. Në tren të hypë në partia, ndimoj dhe unë të hypësh në tren, në base dhe unë në rime më në sektur, marë njëri dhe e fusë në tren, po nëse rrinë tren, apo zbret nga treni, e vendos vetë, me gjitha këto që thash, janë gjithë të komponent, në gjithë të komponent, nuk mund tjetë kjo punë që unë duhet bëjë më shumë se gjithë, sepse për këtë më kanë zjedhur, dhe nuk për i kërkoj askujt bëjë sa unë, po që unë të jemë rekordmeni që nga vitin 1912 i kilometrave në për Shqipëri dhe i takimeve me njerëzit, dhe i takimeve me njerëzit, 90% e cilave bëjnë jashtë kamera dhe një deputet mos takoj njerëzit 4 vjetë, apo një minister të jetë në funksion mirë si minister në regullë dhe të funksionoj vetëm për të dalë në parlament e për të hedhur vickla në basi sëshmë minister dhe ndërko mos bëj punën tjetër, kjo nuk funksionon, është jashtë mundësive të mija për ta gëlltitur të. Jashtë mundësive të mija për ta gëlltitur të, shumë e thjeshtë. Dhe ndërko më pyte për listë, dhe diçka tjetër. Listat, gjithmonë, që unë jam kryetari i partisë, kemi pas këtë sistemin zgjedhor me rajone, gjithmonë listat janë bërë nga drejtues e qarqe. Dhe 95% e listat, që mos them më shumë, janë produkti tyre. Unë kam mesazhe këtu, komunikimesh me drejtues e qarqeve dhe refuzime për propozimet caktuara që unë kam bërë duke u nisur nga çfarë kam dëgjuar, nga çfarë informacione kam marrë etj, por refuzime në kuadrin e një diskutimi të brendshëm që çfarë skuadre do kemi në Vlorë, Damian. Unë jam deputet në Vlorë për shumë. Ose çfarë skuadre do kemi në Berat, Klos. Ose Niko, çfarë skuadre do kemi në Korçë dhe ndërkohë për arsye të kontakteve dhe të përpjekjeve dhe të njëri tjetri që i thonë, edhe po sikur kjo, dhe ndryhet pak fare për të bërë propozime dhe unë, jo, nuk bëhet. Dhe me argumenta, kuptohet se nuk është puna të imponosh, po me argumenta, për një, dy, tre arsye, kjo kandidaturë nuk i vlen Vlorës, nuk i vlen Durrësit, nuk i vlen Tiranës. Dhe natyrisht që listën e Tiranës e ka draftuar drejtusi i kësaj fushate, i kësaj i gjithë të organizimi më sakt, që është kryetari bashkisë. Kemi diskutuar, pa tjetër që kemi diskutuar. Por, kemi pas i diskutim për dikë, dhe më plakë, se kërështë, se lali shiri, nuk shkonë,
Në rregull, nuk shkon, okay. Kështu funksionon. Çështja e listave. Dhe ndërkohë, në Tiranë, duke qenë se nuk kemi që drejtuesi nuk është deputet, Pandelim Majko është personi që do qëndrojë te kufiri atje. I ka dhënë Partia Socialiste gjithçka. Everything. Dhe është në një sin që është vatra më e nxet hambari i grurit, ndërkohë që gjithë tjerët shkojnë për misra, dhe pa tjetër që ka të gjithë ato që i duen që të drejtoj këtë skuadër drejt 25 prillit me gjithë ato që i përfaqëson televizor në televizor, event në event, ndërkohë që gjithë aspektin organizativ vazhdon e drejton kryetari bashkisë. Zotë Kryeministër, Ergjys Gjendja, News24. Zotë Kryeministër, pikërisht duke u ndalur tek hartimi i listave të kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste, Ditmir Bushati, nga sa më sohet, ka thënë se nuk ka pasur konsultime, sipas tij. Dhe se në Partinë Socialiste janë pilotuar njerëz nga LSI, duke marrë poste kyçe, që sipas tij takojnë Partisë Socialiste dhe Socialistëve. Tani të bë personaj Ditmiri pas një arsye, në fakt mendoj unë për kaq shumë vëmendje, megjithatë e kuptoj. Partia Socialiste është i parti që ka kapacitetin edhe njërë tjetër të bëjë skuadra fituese. Koncepti im për skuadrën është kjo. Unë kam luajtur një skuadrë, kam mësuar shumë nga luajtja në skuadrë. Unë nuk ndjek futboll në sensin e një tifozi, parësisht Juventusit që është një besnikëri e fëmijërisë, po unë ndjek trajnerët. Ndjek trajnerët e mëdhenj, dhe jam shumë interesuar që të ndjek funksionimin e skuadrave nga pikpamja e leadershipit. Disa prej tyre i kam miq, po miq komunikoj rregullisht për çështjet e leadershipit dhe për çështjet e skuadrës, dhe i them këto pikërisht sepse është shumë e rëndësishme të kuptohet. Për mua, partia nuk është një platformë ku ti vetëm merë, sepse i aty sigurisht për meritat saktuara, jo kotë. Asë një platformë ku ti bënë vetëm atë që i ke qefë. Nëse je i zgjedhur nga partia të bësh ministri, pa tjere do e bësh shumë mirë, do bësh maksimumin, për nuk do bësh vetëm atë. Dhe nuk mund bësh vetëm atë që ke qef. Do të bësh disa gjëra që mund si ke qef, për të ti bësh. Ato që thash më parë, do të punosh për skuadrën. Dhe skuadra jonë përfaqësuese është 25 prill, ndërsa skuadra jonë e madhe është, janë njerëzit që na mbështesin. Ata kanë nevojë t'ju hapësh telefonin. Ata ka nevojë t'ju qash hallën. Nuk mund t'ju thuash që flasim edhe pastaj harron dhe emrin kush janë. Kjo nga njëra. Nga anë tjetër, natyrisht me Ditmirin nuk jemi konsultuar. Kjo është vërtet. Dhe ju keni parë që keni qenë këtu ju, që vini të thoshat që doni këtu çdo javë, që bërim ne? Që mblidheshim çdo javë këtu gjithë drejtuesit e qarqeve. Për çfarë mblidheshim? Drejtuesit e qarqeve mblidheshin këtu çdo javë. Mblidheshim pikërisht për skuadrën. Në të gjitha aspektet dhe pastaj
dhe në aspektin e ku jemi me person. Dhe të gjithë të zeqarqeve janë konsultuar me dreqin me të birin, nëse mund të flasim kështu, dhe ndërkohë ne kemi bërë anketime të vazhdueshme në nivel lokal, kemi bërë focus grupe, kemi bërë hulumtime për të kuptuar se kush janë lojtarë, që na japin maksimumin duke analizuar zonat, duke analizuar shumë gjëra të tjera. Dhe prandaj përsëris që mund mos jesh, Emin Bushati është njëri i vlefshëm, nuk diskutohet. Po jo për këtë ndeshje, jo në këtë skuadër. Po themi, se mos bëjë emra të tjerë, ka disa emra të tjerë që nuk janë. Apo jo, që kanë qënë aty me vite, kanë dhënë kontribut me vite, nuk janë për këtë ndeshje, nuk janë për këtë skuadër. Ka disa që ju është ofruar, që t'jenë në skuadër, dhe ju është thënë në këtë pozicion, jo nuk duan këtë pozicion, nuk duan këtë pozicion, ullun stol, ndeshja do kryet pa ty, dhe pastaj mbas ndeshjes, vazhdon ndeshja e madhe me të gjitha sfida tona, dhe nëse do ketë nevoj për ty, do jesh atje. Si që, apo jo, gallata permanente e mendimeve ndryshe në të shkuar në dil trektej, shfaqju kadra ndej, krijo telenovela, bëhe Partinë Socialiste një klub ku se merr vesh i parë dytin, fol në emër të vlerave, fol në emër të shkuarës, kur ishim ne, si ishin këta, që janë këta që na erdhën, aty që e ku çfarë fitoi Shqipëria nga ajo? Çfarë fitoi Shqipëria nga ajo? Natyrisht fituat ju. Fitoi spektakli, fitoi cirku mediatik, po Shqipëria s'fitoi asgjë. Zero. Për kundrazi. Fitoj atë që erdi Saliu basi ishtë nëzjerë me shqelma nga zyra, erdi si fytyra ere me duart pasta. Kjo është përgjigje ime. Denada Shkodrani, Radio Televizionin Shqiptar. Zoti Rama, e ka kontestuar ndo një prej kandidatve në listën përfundimtare renditje në atë listë dhe a është e vërtet që ka patur replikat forta mes Fatmir Xhafajt, Pandeli Majkos, me kreun e bashkisë Tiranës, Erion Veliaj? Faleminderit. Edhe një tjetër, kush është në listë nuk ka kontestuar, kush ka kontestuar ka dalë jashtë. Shumë e thjeshtë. Kush është në listë nuk ka kontestuar, kush ka kontestuar, nuk është në listë. Ka që thjeshtësh. Ndërsa, diskutim, pa tjetë që është bërë, se ne nuk umblodhëm për të dhënë konferencë shtypi atje lartë. Ne umblodhëm, u diskutuan gjërat, dhe diskutim ka pasur. Por edhe njërë tjetë se nuk janë e njëta gjë, janë gjëra komplet të ndryshme, Ditmir Bushati, Fatmir Xhafa, në këtë teatr, këtu, flas mediatik. Fatmir Xhafa nuk ka kontestuar asgjë. Ka thënë, qartësisht, me dignitet, unë do të marrë përsi për këtë sfid. Natyrisht ka bërë një diskutim shumë normal, duke pyetur për logjikën e gjithë gjës. Erioni ka dhënë të gjitha shpjegimet dhe ajo që ka qënë e rëndësishme, është që dje është përquar pikërisht gjithë logjika e kësaj skuadrë, se ka logjikë, nuk është, domthonë logjika e skuadrës PD-s është konservo fosilet. Logjika e skuadrës LSI-s është mblidh të rinj dhe fut në mes viktimat e SPAK-ut dhe të OFL-s. Logjika e skuadrës son është fuqia e vetë ndryshimit, të ndryshojmë veten në mënyrë të vazhdueshme për të qenë të denjë për ata që na votojnë sa të mundemi. E mira nuk ka fund. Po sa të mundemi t'ju themi, ore shikoj, ne nuk jemi këtu ca njerëz që rrim, pushtetrojmë këtu edhe kujtohemi për ju. Jo, më ne jemi njerëz që ju dëgjojmë, ju kuptojmë, e ndjejmë që ju doni të shikoni tek politika vetveten dhe jo veten tonë. Bëjmë përpjekjen tonë, mbase nuk është
maksimumi, pa tjetër ka dhe më mirë, por të paktën është një vullnet dhe është një qasje komplet tjetër. Një parti që ka në qeveri qysh në 2013 dhe kërkon mandat në tret, nuk mund të presi që të plaket duke mbajtur hapur muzeumin dhe sa të vita marim e shqelma dhe nëzirë nga zyra. Duhet ta reflektoj vetë nevojën e shoqërisë, po që të reflektosh nevojën e shoqërisë, duhet të njohësh shoqërinë, duhet të kuptosh njerëzit, duhet të ndjesh njerëzit, duhet të jesh me njerëzit, jo të rish flesh gjumë dhe të të vi urdhri nga lalzi që bëj këtë, bëj atë. Nuk funksionon. Dhe kjo është e gjitha. Diskutimet janë që jam normale, nuk ka asnjë problem. Debatet janë që unë, me gjënori ju mua që t'jem njëri që kam frikë debatin, për kundrazi, është një nga burimet më të pasura të adrenalinës time, si mund të kemë unë debatin frikë. Mund të kemë unë frikë bëllaj faqohem, me këtë qoftë, për bitet e mija, përsa kohë s'kam frikë nga bitet e mija, përsa kohë s'kam frikë nga vetja ime, s'kam pëse që si të kemë frikë debatin. Debati është pasuri, nuk është problem. Por ama, në një parti politike, sa më lartë shkon, aq më poshtë duhet jo vetëm të shofësh, po dhe të zbresësh, dhe kur vjen fletë, duhet të kesh shollën e këpucës të gryrë nga ai territor ku ti duhet të japësh, dhe duhet të japësh atyre që të kanë dhënë ty mundësinë që të jesh lartë. Nuk funksionon ndryshe. Ka funksionuar, dhe edhe fakti që vazhdo më bëti diskutim, kjo është, si të thush, tradita. Bejler dhe Agalar socialist. Nuk bëhet fjalë. Ka qenë shumë kjo problem për partinë socialiste, që lian kuris gjitha ati që është i pari, edhe vetë këshivat pjesën tënde, kapë dhe një televizor edhe shqetëso dynjan kur ty të preket interesi, dhe tjera të imbaj këj. Së problemi, unë imbaj, sepse kjo është detyra ime dhe kjo është pasioni im, por unë nuk e kam me x-i me y-i, e kam me njerëzit ati. Se unë nuk mund t'jem në të njëtën kohë në të gjithë teritorin edhe të flasë me gjithë njerëzit, aq sa njerëzit ka nevojë, do t'jem të gjithë. Këtu ka deputet, të cilët nuk janë kategoria atyre që bëjnë këtë pjesë, po bëjnë një pjesë tjetër, pa cilën, këta s'do ishë, pa Paulin Sterkën në Shkodër, Ditmir Bushati si drejtues politik, s'do merte dot dy deputet. Dhe kush është fuqia Paulin Sterkës, është popull, janë njerëzit, është që rri me njerëzit, spitale, shkolla, moshuarit, u ra një shtyll atje, shkoj një uj atje, dhe si ai ka plot në Partinë Socialiste. Dhe ata meritojnë vlerësimin. Ata nuk janë mbase për të vënë në atë stendën e historisë luftës nacional shërimtare dhe të luftrave të mëdha me armiqt dhe të plagëve të mëdha që kanë marrë këta të pas çlirimit të Shqipërisë të dytë, parë dhe dytë, por janë boshti. Kush i bën të dyja është i nderuar. Se çka ka më pak Gendi Klosi? Çka ka më pak? S'di të flasi, s'di të bëj debate, nuk di të rri edhe mos luaj vendin. Është i pesti sot në Berat, sepse ka punuar aq shumë atje me njerëzit, sa që ne objektivin bazë kemi pesë. Falë atij njeriu, po të gjitha
që gjithë kjo punë është punë që e di unë, e di në brënda, ju as e dini, as kemi pëse të dini, se s'është për lajme, s'është për të parë njerëzit se ku shkoj Bledi Klosi dhe bëri 27 takime në ditë për të takuar njerëz. Damian Gjiknuri, si merë të rezultatit, si që, me ato, fantazit e këtyre. Për Gremë Zruqi është njeri ju që mund të thotë unë për rikëtu edhe ma bini rezultatin edhe e keni për detyrë. Keni për detyrë. Po ja kam thënë gjithë këtyre trive. Është njeri ju që ka numrin më të matë të telefonave në telefon. Ka numrin më të matë të telefonave të njerëzve në telefon. Që nuk e me, nuk bëm vakita marrë shë telefon mësë ngrejë telefoni. Një të natës, dy të natës. Po jo sot. Po historikisht, si merën ato vota ti? Me qëfar? Si shkohet ati në fjerë dhe merën 10 deputet në 2017 me njerëzit? Me punën me njerëzit? Se e ishë kravatën, hikën atje, s'ka media, s'ka zgjë, dhe është fshat, në fshat, po jo për fushat, jo për fushat, jo, regullisht. A dhe derën atje të kuvëndit e ka të hapur për loj fshatarësh e për loj dynjaje që vjen të qaj halë nga të halë dhe njerëzë ta ulanë bala atje si, në qa forme do shkojmë në atje dhe do marim nëndë në Elbasan, objektiv maksimal si, kur në 2017 morëm 7 në të njëtën form që Librazhdi nga një vënd ku ishin rotë më rotë, e ka bërë sigurisht i Brazhdi sheshi kuqë. Si e ka bërë? Si e ka bërë? Shkoni në Librazh, pysni, kapni këtë doni ati, edhe thoni, dhe gjeni, hajde ma gjeni muaj njëri që s'ka foljerë me të vëllën bëllë. Ma gjeni një, dhe më thoni, gjetëm një ne, që se ka takuar njëherë dhe si ka foljë njëherë. Kjo është partia. Kjo është partia. Përndaj të gjitha këto mua bete dhe cirkut këtu edhe këto analizat, jo po se kjo hiku, se kjo si afali këtë, se kjo tjetë këtë janë estratë pëstaj për arbitim. Besoj që, po, pyetja e fundit. Eksela Sheu, Euronews Albania. Zotë Rama, a keni djeni për kandidat Parti Socialiste të cilët dëshirojnë të të rriqen nga gara për shkak të renditjes në lista dhe së dyti nëse më lejoni, nëse Partia Socialiste në qarkun e Vlorës dhe atë të Durrësit nuk merë 8 mandate, ju do të qëndroni jashtë kuvendit? Faleminderit. Kam djeni për një rast mbrëm vonë të një, vetëm të një kandidati që ishte shumë i bindur që nuk duhet ishte dhe që thoshte unë do bëgjit shka për s'duhet t'jem këtu në këtë pozicion. Një vetëm kam djeni, më thanë që atë bëjmë, kush nuk do, s'ka problem. Fatmirësisht nuk kemi me pak kapacitet dhe me pak lojtarë. Qëllimi ka qënë të kemi për shdo qarkë më shumë lojtarë se sa pozicione, në mënyrë që të bëjmë përzjede sa më të mirë. Besoj që kemi pasur, ku do më shumë lojtarë se pozicione, kemi bërë përzjede besoj të mirë, i kemi dhënë shqiptarve mundësin që të zjedhin një parti që nuk është ajo që ishte në 2017-ën, është e njëta por eri për trirë, pra është një skuadrë, është e njëta skuadrë, por është eri për trirë, edhe shqiptarët të vendosin. Përsa i përket Durrësit dhe Vlorës, unë kam bindjen që objektivi bazë të realizohet. Unë nuk flasë me nëse, ju dini, me nëse këshu nëse. Unë kam bindjen që objektivi bazë të realizohet. Dilema e shumë kujtë është, po, dakord, po, ku do rishë, në Vlorë apo në Durrës? Se, janë dy. Unë do rria aty ku do më duan më shumë. Tani, njerëzit e nënës janë në Vlorë, njerëzit e babës janë në Durrës, do jetë garë mes tyre,
kush më do më shumë, do më ketë aty më shumë. Natyrisht, unë do jem, unë jam i gjithë dhe për të shkak detyrës, por dua që për Durrësin të bëj atë që kam bërë për Florën, jo sepse është qyteti ku kam rënjët, një pjesë të rënjëve, por sepse Durrësi është një nga sedet më të mëdha që ka ky vend, është bërë shumë Durrës, por si të shton, po tani ka ardhur koha për ta çuar në një fazë 3 dhe Durrësi potencialin për të ndikuar në ekonominë e vendit e ka edhe më të madh se Vlora, për shkak se është shumë më kompleks se Vlora. Dhe unë dua ta bëj këtë gjë. Pastaj shohim kush do të ndoj më shumë për të lënë njërin nga vendet, kurse për objektivin bazë besoj që nuk do dali kjo pyetje. Po doli, do ta trajtojmë kur dali, unë s'kam problem. Mua më thoshin jo, po ti jo, ti mos u fut tu se këtu do bë. Unë s'jam bëni si dhe mund, mos bëni si bëj unë. Le bëj pari, pas e da bëjmë tjerët. Ok? Mirë. Shumë faleminderit. Hera e fundit që të parlamentoj. Se nuk dua të humbas.